Përshëndetje të nderuar shikues, po takohemi në edicionin e lajmeve në fokus tonë të 7. Do të jemi së bashku gjatë këtyre minutave për të njohur me zhvillimet kryesore që shënuan ditën e sotme. Ndjekim fillimisht titujt kryesor. Pas deklaratave të presidentës Osmani se emisari gjerman e kërcënoi Kosovën për përjashtim nga procesi i Berlinit, kryeministri Kurti Hesht, por nënkryetari i vetëvendosjes, kryeparlamentari Konjufca, e akuzon Sarazinin se po e levaton Serbinë, gjë që sipas tij u dëshmua para dy ditësh. Rinovohet sala ku mbahen seancat plenare të Kuvendit të Kosovës. Në të do të mbahet edhe seanca e parë për sesionin vjeshtor e caktuar sot në kryesi. Deputetët do trajtojnë një varg pikash pas mbledhjes. Shefat e grupeve parlamentare opozitare akuzojnë vevendosjen për keqverisje. Më 27 shtator 1998, fotografi i New York Times Alan Chin në Dragobil të Malishevës realizoi një shkrepje që shpërfaqi mizorin e shtetit serb mbi shqiptarët e Kosovës. Pas dy dekadash ai vjen sërish në Prishtinë, komenton momentin kur e shkrepi ngjarjen që thotë se ishte shumë e rëndë për të si reporter. Prokuroria themelore në Prizren ngrit akt akuzë nga një shtetësi turk që punonte si zyrtar gjendje civile në komunën e Malishevës. Ai akuzohet se i amundsoi fitimin e shtetësisë së Kosovës kundërleqëm 124 personave. Këtë ka bërë duke hyrë në kompjuterin e kolegut të tij të punës. Një 30 vjeçare nga Prishtina e përpiu aksidentalisht një gjilpër derisa po e mbante atë në gojë. Shpëtohet nga ndërhyrja që u bë në klinikën e pulmologjisë së ÇKK-s. Flet njëri nga doktorët që mori pjesë në intervenimin që i shpëtoi jetën pacientës. Thuaj të ngjat jeta, shtëpisë tënde të re. Qendresa e re. Pjesë e Bau Holding. Alan Chin, më 1998, shkrepi me aparatin e tij një prej fotografive më ikonike që ilustronte qartazi krimin e dhimbjen që solli shteti serb mbi shqiptarët të Kosovës gjatë luftës. Pas më shumë se dy dekada, ai është kthyer sërish në Prishtinë dhe ka rifyer atë moment që sot të ketë qenë i vështirë për të. Dhimbjen e nënës për djalin e saj të vrarë e përjetësoi përmes fotografisë. Si kjo dhe qindra vuajtje të tjera, i dokumentoi fotografi i New York Times Alan Chin gjatë luftës së fundit në Kosovë. E puna e tij tregoi botës krimet makabre që serbët kryenin ndaj shqiptareve. Chin për të shtatë tregoi se nuk ishte as pak e lehtë përballja me situata kaq të ndjeshme. Koha kur e kam shkrepur këtë fotografi ishte 27 shtator 1998 në Dragobil. Viktima doli të jetë shushtari Ale Paçarizi. Shkrepja ka ndodhur në fund të ceremonisë, pra pas pastrimit të kufombës dhe kanë qenë momente shumë të vështira edhe për ne si reporter. Tutja i thotë se puna në kohë lufte ishte sfiduese. Kishte shumë vështirësi dhe sfida, rreziku në kishim nga të gjitha anët, por pavarësisht kësaj jam i lumtur që fotot e shkrepura nga unë janë shndëruar në fakte dhe sot dokumentojnë një pjesë të dhimbshme të historisë së Kosovës, e cila që nga përfundimi i luftës ka përparuar shumë dhe këto ndryshime janë të prekshme e të dukshme. Jo vetëm këtë histori, por edhe shumë të tjera, ai tregoi këtë të hënë në Reporting House në Prishtinë. Rrëfimi i tij u dëgjua nga studentët, gazetarët e juristët. Në fund u shfaq rrëfimi nënës së Ale Paçarizit, e cila tregonte me krenari historinë e djalit të saj dëshmor. Tashë për shkak të kanadesh plan, për citatash e kanadesh për më vrau. Edhe ka ka vrau, thasha spriti me orta unë në një hera, ta java la hodh, ta shkët, ta dhe shtra. Një prej ëndrave që patën luftëtarët tani ishte dhe themelimi ushtrisë së Kosovës që çdo ditë më shumë po rritet e fuqizohet. Këtë të hënë është hapur konkursi për pranimin e 300 ushtarëve të rinj në Forcën e Sigurisë së Kosovës. Në njoftimin e lëshuar nga Ministria e Mbrojtjes thuhet se mund të aplikojnë të rinj nga mosha 18 deri në 25 vjeç, teksa bën të ditur se konkursi do të jetë i hapur nga data 9 shtator deri më 8 tetor 2024. Të gjithë të interesuarit për të bërë pjesë e ushtrisë së Kosovës mund të aplikojnë në webfaqen e Ministrisë së Mbrojtjes, duke plotësuar formularin e publikuar në websajtin e tyre zyrtar.
e në klinikën e pulmologjisë që QK-s kërkoj trajtimin një grua për një problem shëndetësor jo fort të zakonshëm. Një 30 vjeqare nga Prishtina përpiu një gjilpër aksidentalisht. Asaj ja shpëtoj jetën një intervenim pjesë e së cilit ishte edhe specialisti Besim Morina, i cili për të shtatë ka rëfyër për këtë ndërhyrje. Klinika e pulmologjisë së Premtë Mbroma pranoi një ndër rastet më të rralla. Aty një 30 vjeçare nga Prishtina po kërkonte ndihmë mjekësore pasi përpiu gjilpërën aksidentalisht. E në mesin e katër mjekëve të vetëm që kryen bronkoskopi në këtë klinik, qëlloj në kujdestari Besim Morina. Pulmologjia me vetëm 4 bronkoskopistë. Do më thanë, vetëm 4 veta e bëjmë procedurën bronkoskopisë dhe kështu që shpesh ndodhë që në kujdestarit mos jemi asë njërin nga ne. Fati i pacientit ishte që njërin nga ne t'jemi kujdestar, pra isha unë që bëjmë bronkoskopinë. E pranishme nuk ishte infermierja e cila erdhi nga shtëpia urgjentisht që të asistojnë në një ndër ndërhyrjet më të ndërlikuara. Me të lokalizuar vendodhje e gjilpërës në rrugët e frymarrjes, nisi edhe intervenimi. Brenda 20 minutave ose më pak, e bënëm anestezionin e lokal dhe intervenuam me sukses dhe larguam trupin e huj. Pacientja ishte undi mirë dhe ne nuk patëm nevoja sta hospitalizojmë dhe liruam në shpe. Por si përfundoj gjilpëra në kanalet e frymarrjes 30 vjeqares? Ka majtë gjilpanë në boj, nuk e di, në vendë dhe ka aspiru rastisht. Ka qenë aksidentale, ka qenë një mjetë që përdoret për kapin e rrobave. Si pas pulmologut, rastet kur pacientët përpin gjilpëra janë më të rralla, por më shpesh rastisen ato kur farat e thelbi ushqimeve përfundon në rrugët e frymarrjes. Po në QK, por në një tjetër klinike atë infektive, po trajtojnë 4 raste të konfirmuara me ethet e nilit perëndimor. Si pas Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, rasti i parë importuar është konfirmuar me datë 7 gusht të një banori komunës së Fushë Kosovës. Rasti i dytë thuhet se është autokton dhe është konfirmuar me datë 2 ditë më pas të një banori i bardhit të madh të komunës së Fushë Kosovës. Rasti i tretë po ashtu thuhet se është autokton dhe është konfirmuar me datë 30 gusht te një banor i Prizrenit. Rasti i katërt thuhet se është rast i importuar dhe është konfirmuar me datë 5 shtator të këtij viti te një banor i fshatit Rufc i vjetër i komunës së Lipjanit. Nxënësit e shkollës fillore Pavarësia në Prishtinë sot e kanë pasur ditën e parë të shkollës për si vjet. Objekti i këtij institucioni të arsimit është rinovuar dhe të veshlit janë kthyer mësimit. Drejtoria e shkollës ka konfirmuar se orët e humbura gjatë ditëve të para të shtatorit do të zëvendësohen. Me këngu pretën në oborrin e shkollës. Për këta nxënës të klasës së parë në institucionin arsimor fillor Pavarësia, është dita e parë e vitit të ri shkollor. Java e parë e shtatorit ju dedikua punimeve e këtë të hënë, shkolla ishte rregulluar e aneksi objektit gati. Të gatshëm u bën edhe nxënësit të cilët plot entuziazëm po nisnin një kapitull të ri të jetës. Tashmë ishte koha e sistemimit të tyre, të parët hynë në shkollë e po ashtu në klasë. Se cilë zënte vendin e vetë. E me vete kishin si lulje për mësuesen. Të lumtur që erdhën në shkollë u shprehen voglëshët. Jam shumë e lumtur se ku mund ta kush shoqet dhe shoh. Është dita e parë, jam i gëzuar shumë. Ta jam e gëzuar kur e kam po anën. Të njëjtin entuziazëm e kishte edhe mësuesja e tyre. Edhe pse shkolla jon po fillon me një javë vonesë, përgatitjet, gjitha përgatitjet janë bërë për një fillim të mbarë dhe me suksese. Jam e lumtur që tash po e marr një gjeneratë të re dhe uroj që të kemi suksese në të ardhmen. Pavarësisht vonesave, ushtruesi i detyrës së drejtorit në këtë institucion Halil Brahaj tha se mësimi ka filluar mbar. Po dje deri në orët të vona është punuar në aneks nga kompania përgjegjëse, por çka duhet të veçuar janë do të thotë komuniteti i prindërve dhe stafi arsimor të cilët
cilët ata kanë bë dëma bartin e bankave karrigave, për çka na i falenderojmë të gjithë ata që kanë bë këtë mund. Ai bërit e ditur se orët e humbura do të zavendësohen. Shumë më të vështirë kanë qasjen në shkolla dhe institucionet të tjera fëmijet me aftësi të kufizuara. Prindrit ja kanë kujtuar sot ministrës arsimit Arbëriana Gavcit një premtim që ajo nuk e mbajti e që lidhet me angazhimin e asistentëve për fëmijet e tyre. Pikërisht trajtimi në shoqëri mjedis ishte arsye e këtij diskutimi. Këtë hën koalicioni OJQ-ve për mbrojtjen e fëmijëve në Kosovë organizoi këngjarje ku shprehen kritika për trajtimin e fëmijëve me aftësi të kufizuara. Pagnacin e tij për neglizhencën e institucioneve shprehu nxënësi Eldin Gashi. Nuk po bojnë komuna asgjë dhe ministria asgjë. Përkundrazi, që vetëm ne jemi premtime koti, na pranojnë kur na i dërgojnë aftësa edhe nuk marrin asnjë hapë për para. Gashi bëri të ditur edhe premtimin e paralizuar të ministrës Arbëriana Gavci. Susim mbështets ose asistenti personal, ku na kemi mbo takime edhe me Ministrinë Arsimit, ku Ministria Arsimit zonja na Gavci na ka premtu 400 asistent për 4 vite, rreth 2 vite nuk i ka bo 200 asistent. Pikërisht për të përmirësuar kë gjendja drejtoresha e Save the Children Lulave Rebeluli tregoj se çka duhet të ndryshohet. Ajo çfarë kemi nevojë më shumë kemi është që të kemi mësues mbështet shkolla. Pra ne kemi një numër tepër të vogël të mësuesve mbështet, të cilët janë të vetmit, të cilët sigurojnë mbështetje profesionale për nxënësit me aftësi të kufizuara. Po aq i vogël është edhe numri i psikologëve dhe pedagogëve në shkollë që dikon me rreth 200 sosh sa janë në gjithë Kosovës nuk i përmbushin as nevojat minimale të nxënësve. Ndërkohë janë afër 40 qendra mësimore të licencuara, por që nuk punojnë me kapacitete të plota për shkak të mungesës së stafit. Mbesim në fushën e arsimit dhe flasim për hapjen e javës së albanologjisë. Në këtë ngjarje ishte edhe kryeministri Kurti, i cili tha se bursat që i ndau qeveria e tij ndikuan në rritjen e të interesuarve për të studiuar gjuhën dhe letërsinë shqipe. Me numra të ndryshëm të botimeve u bë dhe hapja e ngjarjes. Këtë hani si javë albanologjisë pjesët e cilës ishte edhe kryeministri Albin Kurti. Në këto dhe që tashmë janë shëndruar në tradit, kryeministri foli për rëndësinë e albanologjisë. Albanologjia të shqiptarët lindi si një dije aktive e luftarake, e lidhur ngushtë me ngritjen e vetdijes kombëtare të popullit tonë. Ajo ishte pjesë e përpjekjes për të mbrojtur të drejtat dhe interesat kombëtare të shqiptarëve në Ballkan. Shefi i qeverisë sot se ndikimi bursave që u ndan për studentët që zgjodhën drejtime që lidhen me gjuhën ishte i menjëhershëm. Para 2 muajve e morëm edhe vendimin për të ndarë bursa bachelor dhe master për studentët që vijojnë programet gjuhë shqipe dhe letërsi shqipe në Fakultetin Filologjik të Universitetit Prishtinës. Fal kësaj, në këtë vit akademik, numri aplikimeve në programin gjuhë shqipe nga 20 sa ishte vitin e kaluar, tash është 105. Se çka është planifikuar në këtë edicion të 15 e bëri të ditur Lulzim Lajqi. E java albanxhisë është padyshim aktiviteti më i rëndësishëm shkencor i Institutit Albanxhik. Deri më tani janë realizuar 14 edicione, ky është edicioni i 15 që po mbahet si vjet. Edhe në këtë edicion të 15 që do të mbahet në 3 ditë në vazhdim, janë paraqitur 5 sesione shkencore të ndara sipas disiplinave albanxhike. Në këtë edicion jubilar do të botohet edhe materiali 14, i cili është në fazën e shtypjes. Pikërisht në këtë ngjarje, kryeministri Albin Kurti refuzoi të flasë për deklaratat e prezidentes Vjosa Osmani, e cila një ditë më parë tha se emisari Gjerman Sarrazin ka kërcënuar Kosovën me përjashtim nga procesi Berlinit. Ndryshe nga shefi i partisë së tij, për këtë çështje foli Glauk Konjunca, i cili e akuzoi Sarrazinin se po e levaton Serbinë. Nga zyra e kryeministrit doli me buzëqeshje në fytyrë. Por tema e diskutimit me Albin Kurtit e Manuel Sarrazin gjatë vizitës së fundit të tij ishte shumë më serioze.
Siç deklaroi presidentja e Kosovës Vjosa Osmani, emisari gjerman kërcënoi Kosovën me përjashtim nga procesi i Berlinit nëse nuk largohet masa sigurisë për mallrat serbe. Mirë po, për kryeparlamentarin Glauko Njufsa, kjo është një tjetër metod që ndërkombëtarët po e përdorin për ta lëdhatuar Serbinë. Ato që nuk mund të arrihen dhe ajo që e tha Zoti Sarrazin në vizitën e ti në Kosovë, është faktikisht një farë modusi i lëdhatimit të Serbisë. Nëse doni të keni vërtit rajon funksional, ne dim cila është rruga. Rruga është barazia e Kosovës me Serbinë, si shtetet pavarura që marrin pjesë në këto marrëveshje rajonale. Qasja anshme e Sarrazinit dhe të tjerëve, si pas ti, u shpërfaq më së miri para dy ditësh. Kush po investon grupe terroriste për mi odhon leje të drejt për drejt për Ministrisë Punëve Brendshme për mi bloku kufit e Kosovës? Qysh ne, për shkak nuk e pa zotin Sarrazin që i pengoj kjo që u bloku në kufit e Kosovës prej atyre që kanë jo vetëm precedent penal, po janë kriminel dhe më dhonë të nivellit ndërkombëtar. Për dallim nga ky, shefi i qeverisë Albin Kurti nuk ishte i gatshëm që të tregoj qëndrimin e ti lidhur me këtë çështje. Ju ka treguar ismojnë që e përveç kritikave për mos koordinim nga presidentja, politikat e shefit e ekzekutivit i cilësoj si armitsore edhe para ardhës e ti në qeveri Ramush Haradinaj. Si pas kryetarit të AAK-s, politikat e Kurtit po e përjashtojnë Kosovën nga çdo proces integrues. Këto qëndrime kryeparlamentari bërë pas mbajtjes së mbledhjes së kryesisë së kuvendit. Me këtë takim, institucioni ligjvënës hapi punimet për sesionin vjeshtor. Kryesia caktoi edhe seancën e ardhshme që mbahet të enjtën në sallën e rinovuar. Pas një muaji pushim, kryesia kuvendit u takua sërish këtë hënë. Në ndritimin e kryeparlamentarit Glauko Njufsa, këta miratuan logon e Kuvendit Republikës së Kosovës si dhe rekomandimin e Komisionit për kërkesat buxhetore për vitin 2025. Gjithashtu u caktua dhe seanca e parë vjeshtore për këtë të enjtë në sallën tashmë të rinovuar. Risia është që kemi përfunduar edhe rinovimin e sallës plenare, një çështje që ka hapur në kaluarën shumë diskutime. E kemi përmbyllë sa i përket pajisjeve të reja teknologjike, mikrofonëve të rije deri te regjia, të cilën ne kemi kompletuar krejt në aspektin e teknikës, kështu që shpresojmë që të jetë një fillim i mbarë sa i përket punës së kuvendit. Përgjatë muajve të ardhshëm në parlament, shefi i deputetëve të PDK-s tha se do merren më shumë me komisione hetimore. Çfarë është bërë për 3 vite gjysmë? Nuk mund të kërkojmë që të bëhet për 3 muaj gjysë sa kanë me punë pra të kësaj legislature dhe gjithë angazhimi jonë gjatë kësaj periudhe do të shkojë pra që vendit të japim një qeveri të re. Strategjinë për kohën e mbetur nuk e shpalosi edhe Arbengashi LDK-s, vetëse e cilësoj si qeverisjen më të dobët në historinë e Kosovës. Kjo legislaturë me këtë qeveri dhe qeverisje mund të konsiderohet si qeverisja me dobët në historinë e Kosovës. Në aspektin e vendimarës, në aspektin e ndërtimit të konsensusit politik dhe në aspektin e përfasimit institucional Kosovës. Ndërkat shefi grupit parlamentar të AAK-s Besnik Tahiri tha se ky subjekt politik do merret me 3 çështje specifike. E para, ne do të vazhdojmë angazhimin ton që të shtyjmë përpara konceptin e ligjit të pagave, ku vlera mesatare e një page në ligjin e pagave do tjetë 1.000 euro. Do të shtymë për para me çdo kusht miratimin e ligjit për sigurime shëndetësore, i cili tash e 4 vjetë është sirtar të kësaj qeverisje. Dhe çështja e tretë, shumë rëndësishme, është forcimi ekonomisë Kosovës. Seanca e kuvendit që mbahet me 12 shtator do të ketë një varg pikash, përfshirë edhe ato të bartura nga sesioni pranveror.
Edhe lideri LDK-s Lumir Abdigjiku e ka nisur javën me kritika ndaj qeverisë, më saktësisht ai ka akuzuar kryeministin Kurti se nuk merr vesh nga ekonomia. Abdigjiku ka thënë se këtë vit Kosova do ta kalojë për herë të parë deficitin tregtar prej 5 miliardë euro në vit. Jemi pak muaj larg para se Kosova për herë të parë në gjithë historinë e saj të kalojë deficitin tregtar prej plot 5 miliard eurove në vit. Kaq është diferenca mes madhrave që i blejmë dhe atyre që i shesim. 5 miliard euro blejmë më shumë se sa që shesim në një vit. Rreth 50-60 miliard euro për 10 vitet e arshme me këtë trend. A i ka shtuar se Kosova nuk po prodhon, as nuk po kryon dhe si pas ti, kjo është rezultati e ekonomisë kryeministrit Kurti. Paftësia kushton. Investime nuk ka, projekte të mëdha nuk ka, bizneset janë shtypur e varësia në import po thellohet se cilin muaj. Qeveria populliste dhe Kurti nuk e kuptojnë ekonominë, kaq din, kaq bëjnë. Këta për 4 vite kanë rritur deficitin tregtar nga 2.8 miliard euro në plot 5.2 miliard. Ky dyfishim e vendos Kosovën si vendin më të varur në importe në Evropë. Me kaq hendek, me kaq dallim, do të na duan vite për të marrë veten, përfundoi Abdigjiku. Kryeministri Kurti nuk u mor me këto akuza. Zyra e tij njoftoi se ka pritur në takim kryetarin e komunës së Leposaviçit, Lulzim Etimin, nën kryetaren Marina Bogojevic dhe drejtor komunal. Në njoftim thuhet se është diskutuar rreth sfidave të trashëguara dhe nevojën për investime kapitale për çasje në ujë të pijshëm, drejtim publik dhe infrastrukturë. Veçanërisht në fshatra dhe zonat të thella të komunës. Sipas njoftimit në këtë takim u diskutoa gjerësisht mbi punën që është bërë në komunën e Leposaviçit në 15 muaj të fundit dhe shërbimet e reja që po ofrohen atje. Përfshir ato nga agjensitë qendrore sikurse ajo e punësimit. Në këtë takim Kurti ka qenë i shoqëruar nga ministri për komunitete dhe kthim Nena Drashiç dhe ministri i administrimit të pushtetit lokal Elbert Krasniqi. Jo nga Kurti, por nga zëvendës kryeministri Besnik Bislimi ishte pritur emisari Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajça kë javën e kaluar. Tash ky i fundit ka njoftuar se do zhvilloj vizite edhe në Beograd lidhur me takimin e radhës në nivel të kryenegociatorëve në Bruksel. Në një njoftim të lëshuar nga ai në Facebook, ku ka njoftuar për zhvillimet e javës së fundit, ai nuk ka bërë të ditur datën se kur do të udhtoj për në Serbi. Lajça ka thënë se në takimin me zëvendës kryeministrin Besnik Bislimi në Kosovë kanë diskutuar për zhvillimet e fundit dhe qasjen se si të trajtohen disa nga çështjet aktuale, si dhe hapat e arshëm drejt zbatimit të marrëveshjes së Brukselit. Bashkimi Evropian ka reaguar pas bllokimit të pikave kufitare nga ana e Serbisë. Zëdhënësi i BE-s Peter Stanu ka thënë se nuk është as tubim paqësorë as drejt demokratike që persona të maskuar të friksojnë ustarën, ndërsa i ka kujtuar Serbinë përgjegjësinë e marrëveshjeve të dialogut për lirinë e lëvizjes. Marrëveshja e dialogut e vitit 2011 për lirinë e lëvizjes përcakton qartë parimin e udhëtimit të lirë brenda ose përmes territorit të palës tjetër. Është përgjegjësi e secilës palë që t'i zbatojë ato dispozita në territorin e saj, në këtë rast Serbisë, ka thënë Stano. Iniciativa për progres IMPO ka njoftuar se nuk janë lejuar të monitorojnë procesin e intervistimit të kandidatëve për prokuror. Në një komunikat për media, këto organizata kanë shprehur shqetësim të thellë në lidhje me mos lejimin e monitorimit të procesit për rekrutimin e 28 prokurorëve të rinj të shtetit nga ana Komisionit për rekrutim pranë Këshillit Prokurorial të Kosovës. Sot më datë 9 shtator 2024, organizata e si përpërmendura janë paraqitur në ambientin ku është parapart mbaj intervistimi kandidatëve për prokuror, mirë po zyrtarët përgjegjës me urdhër të Komisionit për rekrutimin e prokurorëve të rinj, me sjellje të vrashta dhe jo profesionale kanë kërkuar nga përfaqësuesit e organizatave në fjalë që të lëshojnë objektin ku po parashihej të zhvilloheshin intervistat për prokuror të rinj, me arsyetimin se kinse
nuk u është dërguar organizatave në fjalë ftesa me shkrim nga Komisioni për monitorim të procesit dhe se nuk kanë memorandum bashkëpunimi me KPK-n për monitorimin e këtyre proceseve, thuhet në komunikat. Në një tjetër njoftim që vjen nga Prokuroria Themelore në Prizren, bëhet fjalë për një akt akuzë ndaj një ish zyrtari të komunës së Mbamushës, i cili akuzohet se në mënyrë të kundërligjshme u amundsoi 124 personave fitimin e shtetësisë së Kosovës. Nga marsi gjendet në paraburgim për shkak të veprës penale që kreu, ky zyrtar në komunën e Mamushës me inicialet M.Pikse akuzohet se u mundsoi marrjen e shtetësisë së Kosovës në rrugë jo ligjore 124 qytetarve. Andaj prokuroria në Prizren këtë hënë ngriti akt akuzë ndaj tij. Në këtë dokument të publikuar nga prokuroria themelore bëhet e ditur se si ndërmori këto veprime i akuzuari. I pandehuri M.Pikse nxjerr dokumente zyrtare të falsifikuara dhe ndërhyn në regjistrin zyrtar duke shënuar të dhëna të rreme dhe me nënshkrimin e tij dhe me vulën zyrtare, vërteton dokumentet zyrtare dhe regjistrin me përmbajtje të rrem në atë mënyrë që i pandehuri fillimisht regjistron në sistemin e gjendjes civile, duke u lëshuar ekstrakte të lindjes dhe u amundson fitimin e shtetësisë 124 personave. Keqpërdorimet e tij sfondojnë këtu. M.Pikse hyn në sistemin kompjuterik të tjetrit, zyrtarit në pikm, të cilët fillimisht arrin t'ja siguroj fjalkalimin privat dhe më pas ja përdor userin, nga ku regjistron të dhëna në sistemin e gjendjes civile dhe më pas në periudha të ndryshme kohore i regjistron në sistem 113 persona, të cilët pa qenë fare në librat om të lindjes dhe pa pasur fare dosje të verifikimeve i regjistron në sistemin e gjendjes civile. Për këto shkelje ligjore që zyrtari ka kryer, prokurori procedurës paraprake ka kërkuar që i pandehurit të shpallet fajtor. Këtu edhe përmbyllim këtë edicion qendror të lajmeve, për këto dhe shumë informacione të tjera vazhdoni të klikoni në gazetaexpress.com, ju vazhdoni të qendroni me ne pas pak duke filluar nga ora 22:05 do jeni me emisionin Pressing me Leonard Kërçuki. Ju falenderoj për vëmendjen, mirupafshim.